fue la tío Montañigo ahí? Nderuar koleg, po dëgjojmë nga majoranca që t'i kthehemi normalitetit. Po si t'i kthehemi normalitetit? Duke futur kokën në rër dhe u sjell si struci? Sot opozita është në kuvend. Asnjëri nga ju nuk dha qoftë edhe shpjegimin minimal që çka ndodhur 30 e ca dit, gati 40 dit me këtë opozit. Dhe faji dhe përgjegjësia e kujt është? Ju pasi bët një veprim thellësisht papranueshëm, të pandeshur ndonjëherë në një vend parlamentar, sot vazhdoni me të njëjtin gjuhë. Dhe madje na hidhni faji ne, sikurse jeni sjell para 40 ditësh kur morët atë veprim të turpshëm. Edhe na thoni që këtu duhet bim dakord si do sillemi me vendimet e gjykatave. Po pse mo vendimi i gjykatës kushtetuese? Nuk është vendim për të zbatuar? Çfarë tha gjykata kushtetuese? Që rregulloria e parlamentit fuqizohet, rëzohet në pikat cilat ju jeni referu për të na dënuar. Sepse dënimi duhet jetë proporcional me veprën. Dhe ju se morët në konsiderat, nuk e zbatuat. Pra çna thoni tani të bijem dakord, do i zbatojmë apo jo? Ju nuk i zbatoni më. Dhe ky është i vetmi vendim i gjykatës kushtetuese që nuk zbatoni. Po pse kaq kollaj duhet kaluar kjo punë që ne do ankimoj, kuvendi do ta ankimoj, po rjedhoja që ka pasur ky precedent, kjo sjellje e juaj në punën e kuvendit. Si do ta kompensoni ju faktin që e gjithë opozita nuk ka qenë prezent në diskutimin e gjithë këtyre ligjeve që janë kaluar gjatë kësaj kohe? Si do ta kompensoni u faktin që Komisioni Hetimor Parlamentar për koncesionet po jep shpirt nga sjellja juaj, sepse keni përjashtuar gjithë antarët e opozitës? Po që komision është ky ku heton majoranca? A e vret pak ndërgjegja zonjën Bushka për sjelljet që bën? Edhe ju zonja Spiropali, a ju vret ndërgjegja sot? A nuk mund t'i thoshit një më fal opozitës, nëse vërtet e keni atë që hajti kthehemi normalitetit? Po me të shofun, ju jeni të pandrejshëm. Jeni tërsisht pandrejshëm. Dhe një pjesë këtu, bashkë me një pjesë këtu, më kujtojnë atë titullin e atij filmit. Të ndyrët, të liqt, të ultit. Që jeni një pjesë ju, për ju shto? Zoti Gogu, keni kërkuar fjallën.